32 vjeçarit, Angelin Shkambi është bërë atentat mëngjesin e së dielës në fshatin Stom Golem të Shkodrës. Shkambi është gjetur i vdekur në makinën e tij Benz që shohim në këto pamje. Ngjarja sipas policisë ka ndodhur në rrugën pranë varrezave në fshatin Stom Golem. Policia është telefonuar nga një qytetar se në një makinë dallohet një person pa shenja jete. Kur kanë mbërritur në uniforma blu tek varrezat e fshatit, kanë gjetur Angelin Shkambin të vrarë me armë zjarri tip pistolet. Burimet e raport TV nga policia e Shkodrës bën me dije se Angelin Shkambi është qelluar me 3 plumba në kokë. Dyshohet se viktima ka qenë në makinë me autorin, kjo për faktin se në brendësi të automjetit Benz me targa AA275BF janë gjetur 2 gëzhoja pistolete, ndërkohë që një gëzhoje tretë është gjetur jashtë automjetit. Policia po heton disa pista për shkaqet që mund të kenë çuar në vrasjen e Angelin Shkambit. Angelin Shkambi ka qenë më parë në kërkim për prodhim dhe shitje narkotikësh. Ai është arrestuar pak muaj më parë, ndërsa më 19 prill të këtij viti, gjykata i ka ndryshuar masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie. Si shihet edhe në vendimin e siguruar nga Raport TV, në këmbim të ndryshimit të masës së sigurisë, Shkambi ka paguar edhe një garanci pasurore prej 1 milion lekësh. Në vendim, trupi gjykuas ka vlerësuar se nuk ishte prova të forta që të vërtetonin implikimin e të pandehurit në trafik dhe kultivim narkotikësh, ndërsa më parë nuk ishte precedent penal. Sipas prokurorisë së Shkodrës, Angelin Shkambi duhet të ishte në banesën e tij, pasi ndaj tij ishte në fuqi masa e sigurisë së arrest shtëpie. Gjithsesi, për këtë fakt pritet të nisë një tjetër hetim nga policia. Pikërisht prishja e pazarëve të drogës është një ndër pistat që po heton policia e Shkodrës për vrasjen e Angelin Shkambit. Uniformat blu në Shkodër kanë ngritur pika kontrolli në zonën e fshatit Stom Golem për të zbuluar autorët. Në pyetje pritet të merren edhe familjarët e Angelin Shkambit, i cili banonte në qytetin e Shkodrës. Paraprakisht, dyshohet se ngjarja ka ndodhur në orët e para të së dielës dhe shitësit e disa dyqaneve lulesh nuk kanë dëgjuar të shtona. Fakti që vrasja ka ndodhur vetëm pak metra larg varrezave ngre shumë pikë pyetje për hetuesit dhe shton dyshimet se viktima dhe autori njiheshin me njëri tjetrin.